Leximi dhe shtypja në C++ nga Ismail Dashi. Përshëndetje të gjithëve. Video do të përmban leximin dhe shtypjen në C++ me përmbajtje operatorët C-in, C-ot, si dhe funksionet get dhe put. Leximi dhe shtypja hyrja dalja standarde. Në rast të përgjithshëm, kompjuterit të dhënat i jepen përmes tastierës, e cila llogaritet si njësi hyrëse standarde. Gjatë kësaj, në program duhet të shkruhen komandat përkatëse për leximin e të dhënave. Rezultatet e fituara kompjuterit mund t'i urdhërohet t'i shtypë në ekran, duke i vendosur komandat për shtypje brenda programit. Në fillim të çdo programi të shkruar në C++, në të cilin shfrytëzohen komandat për lexim dhe shtypje, cin dhe code, duhet në program përfshihet komanda paraprocesorike. Code për shtypje të teksteve në ekran përdoret operatori code, i cili është i definuar në fajlin header yostream, code lexohet si out. Përdoret për dalje output dhe përdor operatorin e futjes insertion, si simbolik që nga C++ shtypet jashtë. Cind për marrjen leximin e vlerave prej tastiers përdoret operatori cin, gjithashtu i definuar në fajlin header yostream, cin lexohet si in. Përdoret për hyrje input, extraction dhe përdor operatorin e nxjerrjes extraction, si simbolikë që C++ merre brenda. Dalja C++ printotex, objekti code së bashku me operatorin, përdoret për të nxjerrë vlera dhe për të printuar tekst. Vetëm mos harroni ta rrethoni tekstin me thonjëza të dy fishta. Ju mund të shtoni sa më shumë objekte code që dëshironi. Sidoqoftë, vini re se nuk fut një resht të ri në fund të daljes. Gjithashtu ju mund të kompozoni disa konstante string, duke i ndar ato me një ose disa hapsira bosh, tabe, reshta të rinj ose çdo karakter tjetër bosh i vlefshëm. Reshti ri. Për të futur një resht të ri në daljen tuaj, mund të përdorni karakterin a. Ju gjithashtu mund të përdorni një operator tjetër dhe të vendosni karakterin e pas tekstit si kjo. Ju mund të shtoni sa më shumë objekte code që dëshironi. Sidoqoftë, vini re se nuk fut një resht të ri në fund të daljes. Ju gjithashtu mund të kompozoni disa konstante string, duke i ndar ato me një ose disa hapsira bosh, tabe, reshta të rinj ose çdo karakter tjetër bosh i vlefshëm. Këshillë dy karaktere, e pas njëri tjetrit do të krijojnë një resht bosh. Një mënyrë tjetër për të futur një resht të ri është me manipulatorin end-of-line. Por çfarë është saktësisht a? Karakteri i reshtit të ri a quhet një sekuencë ikjeje dhe e detyron kursorin të ndryshojë pozicionin e tij në fillim të reshtit tjetër në ekran. Kjo rezulton në një linjë të re. Shembull i një sekuence tjetër tjera të vlefshme të ikjes është tabi, tab i cili krijon një tab horizontale. Për shembull, për të printuar një tabel në të cilën e tregojmë numrin e pikëve të fituara për tre ekipe futbolli në tre runde, programi do të duket kështu.
Përveç atyre të përmendura, ne mund të përdorim karaktere të tjera speciale për të formatuar daljen, siç tregohet në tabela. Karakter, kodi i të cilit është dhënë në oktal me 1, 2 ose 3 shifra. XHH karakter, kodi i të cilit është dhënë në heksadecimal. Gjithashtu, mund të shprehni çdo karakter me kodin e tij numerik, ASCII duke vendosur karakterin, e ndjekur nga një kod ASCII në shënim oktal ose heksadecimal. Në rastin e parë, oktalt, shifra duhet të ndjek me njëherë një vit të prapme, për shembul 23 ose 20, në rastin e dytë, heksadecimal, karakteri e duhet të shkruhet për para kodit ASCII, për shembul 89 për ose 87 për eti. Nëse kompilatorin e përdorni nga interneti atëhere, mund t'ju vyej kodi numerik për hurdle. Shtypja e numrave. Ju gjithashtu mund të përdorni kod për të printuar numra. Sidoqoftë, ndryshe nga teksti, ne nuk vendosim numra brenda thonjezave të dy fishë. Shtypja në një hapësirë të caktuar. Manipulatori set ka, ku ka është numri i vendeve që shfrytëzohen për shtypjen e rezultati. Code ith k luan funksion të njëjtë sikur se set. Për shembull, code ith 10, shtypja e rezultatit në 10 kolona. Code a, për shembull, nëse shtypet variabla a që ka vlerën 15. Rezultati do të duket si në vijim. 15, ku paraqet zbrastirën, rreshtimi, plotësimi i vendeve të rezervuara, behet nga skaji i djathtë. Shtypja me precizitet të caktuar. Code precision k. Shtypja decimale dhe eksponenciale. Numrat me pikë dhjetore në ekran zakonisht shtypen në formën e tyre decimale, por, duke shfrytëzuar manipulatorin scientific, vlerat numerike në ekran mund të paraqiten edhe në formën e tyre eksponenciale. Pas kësaj, për kthim në shtypjen në formën decimale, duhet të shfrytëzohet manipulatori Fizer. Leximi hyrja e përdoruesit në C++. Tashmë keni mësuar se kod përdoret për të nxjerrë, printuar, vlera. Tani do të përdorim cin për të marrë hyrjen e përdoruesi. Cin është një variabël i paracaktuar që lexon të dhënat nga tastiera me operatorin e nxjerrjes. Funksioni cin së bashku me operatorin hyrës mundëson futjen e të dhënave nga konsola, e cila në shumicën e rasteve është tastier. Për shembull, cin. Pasoja pritet futjen e të dhënave nga tastiera, të dhënat do të ruhen në variablin. Rezultati i funksionit të hyrjes është ndërprerja e ekzekutimit të vazhdimit të programit, derisa të futen të dhënat dhe të shtypet tasti Enter, programi pret të dhënat. Në shembullin e më poshtëm, përdoruesi mund të fus një numër i cili ruhet në ndryshoren ik. Pastaj shtypim vlerën e x-it. Lidhja e operatorit të hyrjes. Lidhja zinxhire e operatorëve të hyrjes është e mundur e kryer nga e majta në të djathtë. Nëse operatori i hyrjes është i lidhur në zinxhir, të dhënat hyrëse shkruhe. Njëra poshtë tjetrës, pas çdo hyrje shtyp enter. Rezultati i programit. Në të njëjtën linjë të ndarë boshllëqe, vetëm pas të fundit shtypni enter. Rezultati i programit. Leximi i komplet rreshtit. Ndonjëherë ne nuk duam të ignorojmë hapësirën e bardhë, përfshir hapësirën zbrast, tab ose karakterin e rreshtit të ri. Në hyrjen tonë, në raste të tilla, ne mund të përdorim funksionin getline në vend të operatorit. Funksioni getline lexon të gjithë rreshtin e teksteve që përfundon me karakterin për rresht të ri. Forma e përgjithshme e getline është getline cin rresht. Operacionet e daljes dhe hyrëse të paformatuara. Char dat. Get, kthen vlerën e karakterit dhe e shoqëron variablin e të dhënave. Data, cin, get. Put, shfaq, shtyp, vlerën e ruajtur në variablin e të dhënave. Code, put, data. Të dy funksionet mund të marrin një karakter duke përfshirë hapësirën bosh, tab, ose karakterin e rreshtit të ri.
Shembuj put dhe get.